Testamenti ish-presidentit Afrikës së Jugut Nelson Mandela u lexua në prani të familjarëve të tij në fondacionin që mban emrin e të ndjerit gjatë ditës së hënë. Në testament gruas së tij të tretë, Graca Machel, i jepet gjysma e shtëpisë se ku jetonte Mandela në bazë të ligjit të martesës në Afrikën e Jugut, por ajo mund të kërkojë edhe disa asete të tjera, ku përfshin edhe prunat në Mozambik, megjithse ende nuk ka pasur një kërkesë zyrtare. Secili prej fëmijëve të Mandelës mori 300.000 dollarë, ndërkohë që shtëpia në Johannesburg ku kaloi shumicën e kohës së tij pas lirimit nga burgu, do të bëhet shtëpia e fëmijëve të djalit të tij të vdekur, Mark Gatho, ish-presidenti afrikan nuk haroi të përfshinte në testamentin e tij as stafin që kujdesej për të, duke dhënë 50.000 dollarë për secilin prej tyre. Ai gjithashtu dhuroi shuma të ndryshme parash për institucionet dhe shkollat të ndryshme në të cilat kishte studiuar. Nelson Mandela, i cili ishte edhe presidenti i parë me ngjyrë i Afrikës së Jugut, u nda nga jeta më 5 dhjetor të vitit 2013.